Pavarësisht temperaturave të ulta që kanë shoqëruar ditët e fundit qarkun e Korçës, nuk ka patur probleme me ngrohjen në asnjë prej institucioneve të arsimit parauniversitar, të cilat kanë të siguruar ngrohjen deri në përfundim të periudhës dimërore. Në të gjitha shkollat e arsimit parauniversitar në Korçë, ditën e sotme mësimi ka vijuar normalisht. Vetë nxënësit shprehen se ngrohja nuk ka munguar, ndërkohë që deri në këto momente nuk janë njoftuar për reduktim të orëve mësimore. Si e keni zhvilluar mësimin sot? Mirë, normal. Nuk keni bërë orë të reduktuara? Jo. Ka patur ngrohje në shkollë? Po, normale. Janë shkolla është e re dhe ngrohjet janë mirë. Si e keni zhvilluar sot orët e mësimit? Të plota, me një mësim normal. Klasat kanë qenë të ngrohta. Kaldajat punojnë shumë mirë. Në ambientet e shkollës ishte më ngrohtë se jashtë. Orët e mësimit ka qenë të plota? Të plota patjetër. Burime zyrtare pranë drejtorisë rajonale të arsimit parauniversitar Korçë bëjnë të ditur se procesi mësimor ka vijuar normalisht edhe në zonat e thella malore të qarkut, ndërkohë që u është kërkuar drejtorive të shkollave të zonave malore që gjatë këtyre ditëve me temperatura të ulta të bëjnë kujdes me lëvizjen e nxënësve, pasi në këto zona nxënësit lëvizin nga njëri fshat në tjetrin për të shkuar në institucionet arsimore.